janë rritur me dy fish punësime, që është goxha. Do të thotë që për mua, nga pas, janë rritur vetëm për vot. Kemi njerëz që nuk punojnë, që nuk shkojnë fare, që siç kemi parë dhe emra gazetarësh, etj, etj, tek ujësielësi. Pikërisht. Nga ana tjetër, neve sot që flasim, paktën deri para 4-5 vitesh, edhe më shumë, ne shkonim pranë bashkisë për të bërë aplikimin, kishin një punojës që na priste aty, që dorëzon një dokument, na përgjigje etj, etj. Sot ne i bëjmë online. Sot ne s'kemi qytetar, do të thotë s'kemi punojës administratës që shërbejnë për neve. Pra, unë me kontaktin që kam me punojësin e administratës, e kam shumë të ulët se më para. Do të thonë shoh ku janë këto punojës, se ti si qeveri dhe bashkia po na flet për inovacion, do të thotë ke bërë investime në inovacion që mos ketë më nevojë që të mbash ato radhët me pranë punojësve të tjerë, gjithçka zgjidhet online. Sot ne shohim që pastrimin e Tiranës e bën një kompani private. Pra kemi aty për pastrim, kemi prapë punojës sa duash. Gjelbërimin prapë bën të reforme. Çdo punë që bën Tiranë bëhet përsëri nga kompanitë private. Pra këto punojës që ka bashkia sot nuk bëjnë asgjë tjetër përveç se marrin rrog dhe japin votën. E përkthyer në fund. Se gjithë investimet, pavarësisht se bëhen me taksat tona, bën, do të puna që duhet bërë për të investime kryhet nga kompanitë private. Pran bashkisë, pran Lalit gjithmonë flasim. Ne pam një tender që ishte bërë para dy ditësh qendrën. E kam, e kam. Okay. Ja, një moment, meqense jemi këtu dhe dua të ndalem tek ajo. Mbaroje idenë. Në fund, kjo është, do të thënë, që Bashkia e Tiranës ka rritur punojësit, do të thënë ka rritur numrin e tyre, dhe më mbaj mend se do ta them një pjesë e mirë vite përpara, kjo tani ishin 180 veta vetëm tek pjesa e IT-së bashkisë, po themi, ato që bëjnë sot like-et, share-at, etj, etj, transhistat në Bodrum që kanë, që thuhet. Komentet. Po, pikërisht. Dhe e kanë vetëm për vot, për asgjë tjetër. Në mund të maj më rog që ti të mjapësh një vot në fund duke bërë propagandë për mua. Po jo vetëm ti, se të marrësh votën e familjarit. Normalisht, qytetarisht aty. Dhe përkthehet në mos pas investim për qytetarin, thon fale, përveç se rasteve që do të kryen ato investime që janë për t'ia dhënë miqve. Jo investime konkrete, shumica investime që se shikon janë fasad, janë program. Ja, qëndrojmë në një rast konkret investimi. Përpara se do të vazhdoj të merrem edhe me këto raporte në këto të dhëna që siç u thash, gjeni tek financë.